thon el malu wal banun zinatul hayatid dunya. Thot pasuria dhe fëmijët janë nga gjërat që uni bëra të bukura në jetën e kësaj bote. Por ç'a ndodh? E bukur pasuria, fëmijët, e gjërat e kësaj bote. Ç'a bën gabim njeriu kur harro vjeshtën edhe dimrin që do ikë nga kjo botë? Fillon nga mjetë të rëndësishëm, mjetë të rëndësishme pasuria, pushteti, fëmijët, begatit, furnizimi, risku, nga mjetë për të jetuar sa ta ka bënë Zoti risk në këtë botë, ti kthen qëllim, dhe për hir të kësaj, ti harro të madhin Zot. Kjo lidhet me ajetin, ene ektheru minke malan wa azzu nefra, unë kom më shumë pasuri se ty tha dhe jam më shumë i përkrahur në këtë botë, ti si askushi. Kur këto që thot Zoti i bëra stoli për jetën e kësaj bote, pra janë dobishme. Qofse ti jepet mundësia, Zoti ti dhon gjitha. Por këto zot bëhen nga mjetë kthehen qëllim ti të harrosh Zotin. Dhe çfarë ajeti si vazhdon? Wal baqiyatu salihat khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Tha veprat e mira, shikoje, ore nuk hum me këtë libër të shenjtë që quhet Kur'an s'hum kur. Në qofse thellohesh në këtë libër dhe e praktikon, të vjen me qeshme ato që janë këtu. Dje keq, sepse nuk janë të orientuar të udhëzuar. Thot, janë stoli të kësaj bote dhe pasuria, edhe fëmijët i jepi vlerën që i takon. Por, thot, el baqiyatu salihat, thot, veprat e mira mbesin ka Allahu të përjetshme. Si që shpjegimesh, pra, pasuria, fëmijët dhe çdo gjë e kësaj bote është mjet i rëndësishëm, i jepi vlerën që i takon, po s'është kjo qëllimi, këto janë mjete. Kush që ka qëllimi i madhi Zot qofshin falë? El baqiyatu salihatu khairun inda rabbik. Tha pas, veprat e mira janë të përjetshme dhe më të mira ke Zoti yt dhe më me shpresë madhe se sa gjërat e kësaj bote. Pra shpjegon i madhi Zot mjetin edhe qëllimi. Qëllimi kush është? Besimi i madhi Zot i qofshin atij falë dhe besimi i ndërtuar me veprat mira. O jo me pastaj vazhdon ajeti tjetër, o jo me nusejirul gjibaj, ditën thot kur i rafshoj malet edhe kodrat. Jo me nusejirul gjibaj, ditën që i rafshoj dhe i shkullim nga vëndi malet edhe kodrat. U e të ral erda barize, dhe ti e shikon tokën ndryshe nga jo sot. Sot për shumë, ku do që të levizish në botë, do shofësh kodra, do shofësh male, do shofësh bregore. Në këtë çast që po flet Zoti Gjithësis, e ka rrafshu tokën, e ka bërë drejt. Ska, është e rrafshët fare, e drejt fare, pasi kodër, pasi mal, pasi rrafshnalt, pasi një. Wa taral arda barizatan wa hasharnahum. Tashmë kalon me një panoramë tjetër. Kalon ke e vërteta e madhe. Wa hasharnakum, tashmë ju kam ringjallur juve, thotë. Kur do ndodh ka kjo që s'ka kodra, s'ka male, çdo gjë është e rrafshët, është toka një vend shumë i gjerë për t'i përballuar, wa hasharnakum. Erdhi koha e ringjalljes. Felem nugatir minhum ahada. Asnjë për jush nuk mungon. Del ke skena nga ulësitë e kësaj bote, del në skenë tjetër. Sot i kemi rrafshuar malet edhe kodrat, e kemi shtruar tokën për t'i pranuar të gjithë, ajo duket e drejtë fare dhe neve sot ju ringjallim dhe s'mungon asnjë për jush. Nga Ademi a.s. La dhe motër të begatoft i madhi zot. Nga Ademi a.s. Njëri u par. Deri ka i që do vdesin kiamet. A i fundit që vdes kur të bëhet kiameti. As një thot nuk mungon. Po hasharnakum, ju ringjalla juve, as një për jush nuk mungon. Po qëfar të ndodhi? Po urridhu ala rabbika safa. Tha në dit, ju jeni ringjallë për para ati, dhe jeni në rjeshta. Në qofë se në këte botë në kalën të lirë, mund të bëjmë ne qëfar dëshirej. Mund të bëjmë veprat njëra i shalla që ofshim për i tyre, po mund të bëjmë dhe veprat këshia, mund të bëjmë kaos, mund të levizim si të dëshirej. Mund të bëjmë ne atë që duam, se Zotin në kalën për i farë kohën të botë, me në pa kush jemi, për të shpërblyt mirin, edhe për të vonë drejtësike i keqë. Kjo është përsa i përket kësaj bote. Kurse në botën tjetër, jo. Në botën tjetër zgudzon njeriu me bazë jo. Kur të ringjallen thot, s'ka kaos. Wa uridu ala rabbika safa. Tha ringjallen dhe rinë rjesht nga respekti për të madhin Zot, nuk guxon njeriu. Qofse i kujtohet para
katër javë shapërsisht. U anetil u gjuhu lil hajjil kajum, kokat thot janë të përullur, aftyrat të përullur, ndaj gjallit dhe të përjeshmit. O katë khabë me një fëtara, është shkatru, a i cili nuk majti drejtësi. është shkatru, a i cili erdi Zotit me gjotë keqe. Wa uridhu ala rabbike safan, thot janë gjithë në rjesht, duke prit vima dhe Zot për të shukoj njërzimin. Wa uridhu ala rabbike safan, jeni gjithë thot në rjesht, dhe keni menduar, shire tani, nuk mund t'i thot vla dhe motër të begatoft i madhi zonë. Së mund t'i shpjegoj njëri në këtë format, përveç sa i që e din se qa do ndodhin botën tjetë, a i që është i gjithë dishëm. Thot, wa urri dhu ala rabbi ke safan, le katë gjithë të muna, tha janë gjithë në rjesht, dhe i do t'i thot, o njerëzit e mi, zotë i gjithësis, më keni ardhur prapë të kryumë si që bërë erën e parë. Ju kam kriju për sëri si që jemi këtu sot. Deri sa surën Qiyamah thot do t'ju ringjall si që keni pas majt e gishtrive. Që shumë vonë, para 40 apo 50 vjetësh, është kuptuar vlera e majve të gishtrive që nuk i kanë në shumë miliarda vetas në njësoj. Kështu ka thonë Kurani. Do t'ju ringjallim si që keni pasur dhe majt e gishtrive. Dhe Zotit do t'i thot ju jeni tash më përpara meje, si që ju kryova për e në parë, jeni prapë këtu. Po ju, me të njëjtën memorje, me të njëjtët mendime, ti që ke qeni njëra, po i keq. Pas ta i thot, wa udhi al kitab. Njerëzit janë rjesht, Zoti i thot, keni ardhur tashma, keni mendu që, kështu do i thot, keni mendu që, s'ka dit gjykimi. Keni mendu që, çfarë do që po bojmë, ja hodhëm njerëzve. Jo. Se a i dhe më do të zotit. Keni mendu që mbyllë sytë vdes dhe mbaroj. Jo. Wa udhja al kitab. Dhe shpalosen thot librat. Pra, librat janë librat e jetës. Sot, quaj video në jetës, si të duash. Më në të ardhmen do dalin zbulime të reja. Quaj edhe ma atë që do vi. Gjithin qizimi jetës është aty. Thot, wa udhja al kitab. Ti kemë mendu, për flasë për të keqin, se i njëri thot shishyrë, o zotë falimderit, jam falë, elhamdulillah, kam agjëru, falimderit zotë, të kam falenderu, tim ke u dhëzu, kam bo veprat njëra, e kam ditë që do vinë këtë ditë. Vëtër alë mujrimine, mushfikine, mi mafi, ta një shpjegon, shi qa detajesh, nuk mund të thot njëri u këto, shi qa detajesh është fut Kurani, ka thonë, dhe i shef kriminelët, të friksuar kër e lezojnë atë. Diri këtu ka shku, të regoni qasë që vjen libri jetës dhe fillon nga dita që ke hynë logari, dita që ke fillu të kuptosh mirën dhe të keqen. Qatë shofi kriminelli? La ilahe illallah. Kam mashtru këte, kam vra këte, kam mohu zotin, i kam bo pa drejtësi, kam trasu familjen, ja kam pas njerëzve me të keqë, s'jam falas jenë jetën time, i zi gjithë libri. Shto e keqen? Dhe thot, Zoti është duke shpjegu, wa taral mushfiqine, i shift frikësuar duke lexu librin e jetës vetë. Se shë vetëm keq. Po ne, po ne isha dhe shofim dhe nejtë mirë. Ne s'po bëjmë si të paga bushë. Por, ke bo këtë të keqe, po dhe ja falë Zotit atë ditë. Ke bo këtë të keqe, po ke thonë dhe elhamdulillah. Po ke bo këtë të keqe, po ke qenë gjatë javës në gjami. O është dhe një keqe tjetër. Po ke qenë për gjuma. Po është një keqe shumë, o janë dhe 10 këshia, po është dhe mujë Ramazanit. Por, një javë miku keqë, sepse u hutova, bëna qina, po shkove dhe natë. Po usolla keqë shumë, po i ke respektu dhe prindrit, që s'ka të pagume. Pra, ne do dalim dhe ne. Ne dhe ne do friksojemi, po dhe do knaqemi. Sepse kemi përzime për dhe mjëra me të këshiat. Deri këtu shkon, tani, kjoja jetë po fletë për mujrimi, mujrimi janë kriminel, që kanë më vetëm keqë. Tani, imagino të shovë shqidhja në tante vetëm keqë, o, frike madhe, të meri madhe. Va të rallë mujrimi në mushfiqin e mi mafi, dhe i shef kriminele, së shumë të friksuar të lezu libin e jetës vetë. A i di një fjallë, shive, do me thamë, kush është të dhunë kura, poli njoni për islam.
Unë i thash, me drejtë, se tani jemi durë, u shumë e duhet me. Ava da, si që folin i pjesë e shqiptarëve, i thash, një gjok, a i shpreje në islam? I menëshëri respekton orët, ditët, javët, muajt, dhe vitet e ati që ka studiu për një furë staktuar. E pa, ishte shumë, sa e butë edhe, si më tha, i thash, një gjok, nuk është pri menëshëri për shemë. Ngrejet njëri tani këtu, në gjamië, thotë më dhemë shumë krahërori. Këtu. Që ajo është nga shenja që zemra nuk po funksionon mirë. Qoj, mine, ama s'ka gjo, mirë i gjokë se të forë se zemra rëgullohet vetë. E me qeni mjek e këshu do të qoj, thotë gjina fi shkajtë. Folje dhe kjoj për zemrën, a i ka studiu me vite, a i ka shku jetë atë u studiu për zemrën. Qoj, mine, dhe... Shetë njoni akullore. Zoti e bega toftë, njërë t'ju shprish makinat, bjerë me thotë se e regullojo. I veja kulore në t'u dhe ja, ykë makinës shko ku t'ush. Shvimi bënde, ne mi bëjqë qëra. Ne flasin, fleta i përkuronin, as i faqës ka lezu. Feja thotë. A ke studuar gjë? A ka respektu atë që ka ne një kodë gjatë në për libra. Duke studiu për teologjin. As ati që është teolog si lejot me folë për kardiologjin. Fes e lua e lëtë dhikrin kënë të mla talë mund, pysnit zotë të dhije sotë kurani kënë nuk dini, për shtë fush. Pra këj kuran, jep detaje që si shkën men njeriut, edhe për ja të themi që, 1450 vjetë, kush i dha këto detaje? Po themi këj liber hasha, lila nuk është i zotë, dakor, kush i, më thuj liber tjetër që i dha këto detaje? Që u fut ka i shtelë, pra të që do ndodhin ditë në gjykimin. Thot u ataral më gjirimin, i shikon, thot kriminele, duke lezu librin të friksuar pa mas. E di qëfar thonjë? Ja u e i letë na, malja dhe lë kitab. Thojnë, ah, njerë për ne. Kriminele dhe thojnë, ah, njerë për ne, qështë këtë libër që s'pas kalon më katë të vogël dhe të madhë pa i përfshirë në të. Ah, deri këtu ka shku kurani. Deri në këte detaj, a di për qëfar e thot? Nuk e thot zoti për kriminele, e thot për ne, që timi të kujdeshëm. Tani dietarët kanë thonë një shpjegim bukur, ka thonë, se në islam ndajnë gjinafet. Gjinafi madh, gjinafi vogël, gjinafi madh është katrus. Po ajeti thot kështu, ajeti thot kriminalët do thonë ç'është ky libër që s'pas kalon gjinaf të vogël? Thot të vogël në fillim pastaj të madhin. Pse? Sepse aqë rëndësht ajo ditë. Dhe aty ndahet xheneti dhe xhenemi që edhe gjinafi vogël duket i madh. Dhe tregon sa i detajuar është libri i jetës. Për shembull, neve, para 10 vjetësh, në këtë ditë unë s'maj mend ku kam qenë. Ajo është aty. Dhe ai kriminal që po shef librin e jetës vetë ka haru. Kur e shef aty i kujtohet, oh, ç'është ky libër s'pas kalon? O Zot s'na gjeti. Ne mendum se s'ka fare ditë gjykimi, mendum se ishim ne zotët e tokës. Ne në fakt se kishim kriju tokën ku jetonin, po njeriu çmendet nga herë dhe thotë un jam zoti i tokës, po ti s'ke kriju tokën. Në fakt në atë botë ne s'kryum as vetëm, po ku të gjohë nuk bom si zotra rastisht, se ne as vetëm tonë se kryum. Harum që a i zotë që në kryoj nga i pikuj, po harum në fakt. Dhe me ndumë që s'ka zotë, nuk e shofë edhe harum universin që të regonë në fakt të të. Iku kjo, ne me ndumë se mirë vjen libri, harë librin, mirë gjinafin e malë se kam vra një, mirë që s'jam falë, ose gjëra, mirë që i kam ofendu prindri që janë gjinafet e mdhaja, po kjo libër thotë, s'pas kalon gjinaf të madhë, dvogër dhe të madhë pa i përfshinë. Dhe apë librin ku të shkoj. Vetëm keq mas keq. Vetëm zi mas zi. Vetëm gjinaf mas gjinafi. Vetëm zulum mas zulumi. Vetëm krim mas krimi. Ku? Ku? Jam dakor. Kam tokën time dhe bojt. Ku? Në tokën e Zotit ma. Me qfar? Kujt për i bon keq? Kryesëve Zotit që i ka kush jeti? Kush je? Kush jeti që shtyp njerëzit? Kush jeti që derë gjakun e njerëzit? Kush jeti që mashtronjë? Kush je në fakt? I ke bon e analiz vetës kush je? Jo, si kam bo. Atëherë balavaqohu me librin e jetës, edhe shkon zjarë në xhenim. Se nuk ta fali madhi Zot se ke mendje, pse nuk mendon? Kush je ti, kush është tjetër? Kurani të thot parë, mos i thuj tjetër jam më i pasur se ty, se nuk don t'ja di kush je ti. I ke për vete ta bëv Zoti i marr. Mos i thuj tjetër, unë jam më i pasur, unë jam më i fuqishëm, unë jam më i bukur, kush je ti? Do të kuptosh kush je. Kur të kuptosh që je një rob i Zotit si gjithë njerëzit e tjerë, atëherë filloj me mësimet e atij ta ka bëj xhenet këtë botë dhe botën tjetër. Që është këj libër i cili nuk alon gjinaf të vogër dhe të madhë dhe i shikon fityrat e tyre thotë shumë të friksuar.
Wa wajadu ma amilu hadira. Çdo njeri do ta gjej gjithë punën që ka bën në dynja present, wala yadhlimu rabbuka ahada. Zoti thotë se ti bëj padrejsinë atë ditë askujt. Tani po të futesh ke këto. Vlla dhe motër begatofti madhi Zot. I thash njerit, për Zotin. Tani nuk në dhe gjithmonë, po themi, fiks për ta mbyllë. I thash a e din, të gjoj e këtë për qef. Jo të gjithë e kuptojnë, e jo të gjithë e kanë shiu. I thash njerit, a e din kur mjallë ti bëhet hel? Tha, mjallë ti bëhet hel? Po. Në ka gjë më të mbëllë se mjallë ti? Jo. A e di kur bëhet hel mjo? Tha, i thash, mjallë ti bëhet hel? Kur ti shion mjaltin e Kuranit. Ky mjalti bletës duket hel. Për para mbëlsis Kuranit fëndart. Fjallës edhe kështu duhet jetë. Kur ti knaqesh me mjaltin e bletës, po me mjaltin e Zotit gjësit si quatë Kuran. Minimumit hecim si pasmësimeve ti. Sepse, pas ta jemi në rëzit mob, i shala Zotit në bomi në ehli Kuran nga ato që hecim me Kuranit fëndart. Amin, ja rabbel alamin. Kullu ma destemi unë, astagfirullah.